në administrimin paralel që ndodhë për këtë kompleks, si nga Ministria e Kulturës, ashtu dhe nga Bashkia Gjirokastër e Muzeu të Armëve brenda saj, rezultati përkon me pagesën e dy biletave të ndryshme, një në hyrje të Kalas edhe një për muzeon përkatësisht. Po ku të falni ju të meni dy bileta, vetëm Gjirokastër mund të paguash dy bileta për të njëjtin aktivitet. Jo, mendova në qose tani, duke vrejtë... Tani një pyetje kam, ju e merrni atë në hyrje apo të ndalje, se ju me siguri merrni atë ndalje. Ha? Po pra, Ministria Kulturës merr biletën në hyrje. Okej, okay, jo. Ju thoni tani, u futet muze, mirë, po për dalë Gjirokastër, do paguash ti? Apo do paguash vetëm për qeverinë lartë, bravo. Kjo është për t'ja përcjellë Ismailit, për t'i thënë mbaj shënim se mbase bën në një tregim për këtë punë. Tani pyetja kush është? A do ketë dy bileta? Jo, a në qëse do ketë një bilet integruar, dhe kjo pyetje është rezultat... Po, dhe si rezultati impaktit që ka kjo të turistët kryesisht të huajt, faktën që në praktikat të tyre të vendeve të tyre, ka një veprimtari bileta. Jo, është e qartë, ata nuk e kam parë gjikundi këta. Kjo është e qartë. Po, se bileta e daljes është si vizë për Gjirokastër. Vetëm bilet hyrje ka për të dalë, mund të dalin kur. Jo, po, a janë dy bileta, se the, vetëm a the, një për të hyrje. Po, vetëm bilet, po pra, një bilet në hyrje të Kalas, për kompleksin e vit, dhe po, një... Po, pra, qartë. Në hyrje të muzeu të armë. Po, pra, do më në kjo e hyrjes parë është bilet për dalë, në fakt. Se, po, se morë atës del dot. Tani, ajo që unë të falenderoj njërë se na bërë të qeshim me gjithë zemër këtu, do të mbaj mëndë këtë punë, nuk ditë të them se kisha të gjuar këtë gjë, po me siguri ka një zgjidhje dhe me siguri duhet të ketë një bilet, si pas meje. Tani nuk e di se kujti nga e hatri këtu a Ministrisë Kulturës dhe Bashkisë Gjirokastrës, do të ketë një bilet. Ajo që ka rëndësi me që përmënde Kalan, se Kalaj Gjirokastrës është një aset i madh i qytetit, është ndërhyrja që kemi bërë në Kalaj dhe ndërhyrja tjetër që përgjith forcimin e gjithë strukturës për ta konservuar në mënyrë që sepse ka shfaqur disa shenja shqetësuse, që do t'i adresojmë për para se të bëhen shumë shqetësuese, dhe pjesa e ndryshimit Kalas, projekti i ndryshimit Kalas, që i ka dhënë goxha impakt gjithë ofertës turistike, sepse duket si gjë e vogël, po në studimet e bëra për impaktin e ndryshimit monumentet kulturës në zonat turistike, është shumë e qartë që pse vëndet investojnë shumë në ndryshim të këtyre objekte. Kështu që për biletën, t'jeshe sigur që do marrësh përgjigje shumë shpejt, edhe mua më thotë mendja që përgjigja do jetë përgjigja që ti dëshiron. Jo se duhet të bëjmë ty qefin, apo se duhet të t'japim drejt kod, po është vërtet e drejt dhe është e pa kuptim të kjo që të kërkohen dy bileta për të hyrë në të njëjtin vend, vetëm në Gjirokastër mund ndodhi. S'ka asnjë, edhe s'ka të huaj që ta ketë dëgjuar në njerëz se duhet të vi Gjirokastër për ta provuar edhe këtë. Edhe këtë i bënë njerëz dhe i merrin nga dy bileta.